Dasho Mishë, edicion 23 i Festivali Re Musica me temën së bashku paraqet një program të plot 4 ditor me theks veçan bi përsosmërin muzikore, zhvillimin edukativ dhe shkëmbimin kulturor global. Dhe për diskutu rreth kësaj teme, tëftuar kemi Shaban Behramaj, bariton, dhe në linjë direkte nga Gjermania. Mirëmëngjes, zotri Behramaj. Mirëmëngjes, juve në studio. Është natësi që të realizojmë këtë lidhje tonë dhe këtë intervistë për mes kësaj lidhje direkte. Si është Gjermania sot? Si e keni kohë? Sot është ditë me shi, dje ka qenë shumë mirë, edhe pse mu shi unë pëlqen, që si atmosferë, po sot është pak ma ftoht, edhe po masi kemi pu shumë mjaftushëm edhe tash edhe pak veç se fillojnë provat e ansamblit, mas një orë pra përsisht, jemi shumë klumëtën që erdhe në Gjermani, edhe në Düsseldorf, dhe kemi më prezentuar dhe pra publikut të tu. Ky edicion, më themi që është një edicion i festës e muzikës, është ashtu? Po, definitivisht, ky edicion i festivalit është njën i priatur një edicioneve ma transishme, kësha me thonë, sëpse si vjetë festivali ka një fizionomi shumë të ngarkuar, artistikisht duke mbledh emra shumë të mëdhenj të muzikës nga mbar bota edhe normalisht asaj vendore. Kështu që kam e qenë një lidhje shumë e fort edhe ngusht mes artistëve vendore dhe atyre në ndërkombëtar. Kam e pas njës të cilët janë odheqës të rëndësishëm të jetës muzikore në vendet të ndryshme të botës, duke bërë që artistët tonë të promovohen maksimalisht dhe të kemë mësik të kemë të kryojmë kontakte dhe dhe më thonë kamë festivalit së vetë kamë qenë si një ur lidhë se mes artistëve vendorë dhe atyre të huaj, sepse kjo është në fundite sa e shka nga duhet mas shumë të neve si artistë vendorë. Kemi sa më shumë rrugë të hapura në për botë në mënyrë që të prezentojmë sa ma mirë vetën tonë, muzikën tonë, e kështë më ranë, kulturën tonë, përgjësi. Po njëre pra dhe qëllimi i këti festivali është edhe që të ngrisë skenën e muzikës klasike të Kosovës për mes gëshetimit të muzikës klasike dhe bashkohore, gjithashtu edukimi, diplomacisë kulturore, etjere, etjere. Po, definitivisht. Kjo punë është bëhet ashtë nësa vite që të funksionon këtë festival, mirë po si vjetë kemi vendosë që disa prej emrave eminent të muzikës të i silin në Kosovë, mas aksisht në Prizren, në disa netë ku të të bëhet festivali atje, në mënyrë që përvec se të adëgjojmë dhe të adëgjojmë muzikën tonë të bukur që e kemi si vendë, ata kanë nësi edhe me pa vendin tonë edhe me njohë nga afer edhe mentalitetin edhe njërën që shna jetojmë edhe Prizrenin e bukur edhe vendet të tjera të Kosovës, që po mendoj që është një gjash shumë e bukur që dhe të ndohë këto netë festivalit, dhe të ketë amrat më dhaj që dhe të përformojnë, duke përfshirë Petri Çekun, sot pranë në Elbenita Gajtazin, e të tjetë si dhe të shpallosin me ko, por e rëndësishme është të flasin për koncertin e ansamblit të re, Bokal ansamblit të lëbër, që dhe të paracitet me një program që dhe më thënë të larmishëm nga repertori muzikës botërore, po ashtu edhe nga gjithmonë nga muzika e kompozitorve tonë, Kosovar, Shqiptarën përgjësi, e që, dhe më thënë, po presim që kam e të qeni një koncert i bukur dhe kam e uprit mirë, si do mos jemi kurios me pasë që shkanë me reagu publiku këtë me muzikën tonë, dhe më thënë, Kosovare, sepse për neve është që shëve tatë dhe jo maherët, kjo është pjesa ma rëndësishme promovimi muzikës dhe kompozitorëve tonë. Në këtë mes dhe tjenë kompozitorë si vejpra të kompozitorëve si Lorenz Antoni, Memli Kilmendi, Rauh Dhomi e të tjerë. Dhe të flasim për kompozitorë të mëdhajnë të muzikës korale që duke marë parasyshe jemi vend që kemi një tradit jo fort të gjatë të tëndimit korale, tash në ardhë dhe me shëtit edhe me koncertu në për qendrat e mëdhaja evropiane,
për neve është një rritje shumë e madhe. Zotri Birama, janë diku mbi 200 pjesë marës? Po. Festivali si vjetë është shumë i ngjeshëm. Do të thonë, nuk do të ketë vetëm një koncert në mbrëmje, do të ketë dy koncerte në mbrëmje, të cilat do të mbahen njëri pas tjetrit. Do të ketë aktivitete gjatë gjithë ditës. Do të ketë, domethënë, një numër shumë të madh të njerëzve të cilët janë të angazhuar, qoftë të performojnë, qoftë njerëz të cilët do të merren me organizimin e gjitha këtyre aktiviteteve. Pra, do flasim për një numër shumë të madh të pjesëmarrësve, siç e thatë edhe ju, për mbi ndoshta 200 pjesëmarrës në festival. Pra, me të vërtetë kam qenë një fest e vërtet si vjet, dhe ne zi po presim me pa përshtypjet e njerëzve, e artistëve të tjerë të cilë do të vinë, ose udhëhecësve të festivaleve, ose menaxherëve, me pa se çfarë përshtypje kam për po krijojnë për Kosovën, për neve, për muzikën tonë, për kulturën tonë. Sigurisht do të ketë dhe panele diskutimi, më pas punëtori dhe masterclass. Do të përfshijë një gamë aktivitetesh? Po, realisht jo ka qenë në çdo edicion, sepse dhe muzika gjithmonë i kushton rëndësi edhe pjesës tjetër, jo vetëm domethënë anës koncertale, ta themi, sepse është e rëndësishme nga njerëzit të ulet të diskutohet për muzikën, për tematikat ndryshme që na lidhin me muzikën, edhe si vjet do të ketë po ashtu, gjitha këto do të shpalosen me kohë në mënyrë që të jemi në hap me programin i cili do shpalloset për festivalin si vjet, për edicionin si vjetën, por që po do të ketë që gjithë kohës, do më thunë edhe i këtëj gjitha ta që të cilë duan, sa do pak këtë informacion e shtes të orientohen të këve faqja e muzikës, ose të këve faqja në Facebook, ose edhe Instagram, ku do të ketë shumë informacion të herë pas tash me lidhjen me këtë agendën e festivalit si vjetën. Duke mos harruar dhe më të dashurit tanë, më të vegjëlit, renjus për artistë të rinë dhe fëmi, pra punëtori, programe. Po, gjithmonë. Unë thash, është do më thënë si agjendë ditore shumë nga kume, edhe ka me pas, do më thënë, gjithë përfshirje, edhe ka me pas hapësirë për gjitha ta që duan të jenë pjesë e këti festivali, këti edicioni. Ne sonde do të vazhdoj me, dhe më thënë, koncertin të në të radhës një ansambe, sepse ansambe dhe muzika tash më ka 2 vjetë, dhe më thënë, funksionan si një grupë prej 10 këngëtarësh profesionistë, edhe pa diskutim që është nësi e veçantë me performu me këta kolegë të mi mërkullushëm, me akta artistë mërkullushëm të cilët me gjithë vështërsit në është ta që kemi si vend, me gjithë ato problematika që i kemi, po arrim e kultivu dhe më thënë artë matë bukur që egzistën, që është muzika kurani, që është diçka e veçantë, që është diçka që nuk ndodhë shpesh. Unë kërkoj falje, sepse unë jam tashmë në holën e hotelit, ku po qëndrojmë dhe të vazhdim është falje vizjet e njerëzë, ndoshta edhe kriot të shumë në studio. Por besoj që i tham gjitha to qëfar duhe i thënë, nëse nuk kemi harua diçka pa përmëndur? Jo, të jeshtë i këtoj gjitha ta që jetojnë në Düsseldorf, ose afer Düsseldorfit, e që duan ta shirojnë një koncert të muzikës liberale, i këtoj të pijinë sënte në këtojnë Düsseldorf. Krisma dhe se kanë filluar të dëgjohen më shumë. Zotri Birama, të falenderoj shumë për të linjë direkte, dëshirojmë shumë e shumë suksese. Falenderoj shumë juve dhe shihemi së shpejti. Ju përshëndesim nga Prishtina, ku mba një motë shumë i mirë për dalim nga Gjermania që është duke rënë shi tashma. Na botë gjelos tash. Miru të akofshim.